Victoria Nuland, zëvendës sekretari amerikan e shtetit, gjatë qëndrimit në Tiranë negociojnë mbi një formulë hibride për konsensus për reformën në drejtësi, formulë e cila mban firmën e Donald Lu. Propozimi i cili është parashtruar Edi Ramës dhe Lulzim Bashës, por edhe kreu të Komisionit të Reformës në Drejtësi më herët, ka mbështetjen e plotë të Washingtonit. Ambassador Lu and his EU counterpart, ambasadori Lu dhe kolegja e tij e Bashkimit Evropian kanë pasur mundësinë që të realizojnë një propozim të ri hibrid, i cili ka marrë ide nga qeveria e Shqipërisë, ka marrë ide nga opozita shqiptare dhe gjithashtu është tërësisht në përputhje me propozimin e Komisionit të Venecias. Ky propozim ka mbështetjen time, por gjëja më e rëndësishme ka mbështetjen e gjerë nga Washingtoni dhe nga leadershipi aty. Varianti jep rolin e vet dhe ndërkombëtarve në vlerësimin e drejtësisë shqiptare, por pacënuar suverenitetin e vendit siç kishte frikë Partia Demokratike. Koha është e shkurtër dhe për këtë arsye kemi ndihur të gjitha palët që të punojnë fort, që të bëjnë më të mirën e tyre dhe gjithashtu që të bëjnë më të mirën në interes të vendit. Unë jam amerikane dhe si e tillë jam optimiste për natyrën, sigurisht. Unë punoj për presidentin që thot po me mundën. Mund t'ju them që në takimin që kam zhvilluar me kryeministrin dhe me kryetaren e opozitës, kam parë që ka një dëshirë për të arritur në një marrëveshje, një dëshirë për të arritur në një pikë të tillë. Zyrtarja e lartë e Departamentit Amerikan të Shtetit theksoi disa herë se është koha për konsensus dhe drejtuesit shqiptar duhet të tregojnë leadership. Nuland nisi agjendën e saj pas orës 14 së dielës me takimin me Ditmir Bushatin. Gjatë bisedës me këtë të fundit ajo u shpreh se reforma në drejtësi mbetet një prioritet i lartë në marrëdhëniet SBA-Shqipëri. Pas takimeve me Bashën dhe Ramën, agjenda mbyllet me një darkë kortezie në kryeministri, ndërsa largimi nga Shqipëria do të bëhet të hënën në orën 7 për të vijuar me turin e saj ballkanik.